teme që është vërdeta nuk i kam propozu kur një femë për martes. Falë dashnis që më kalan, besimit që më kalan dhe gjithë shka të sajmë. Dhe nosa që Kiara dhe jetë bashkur të jam. Për qënë sa më emocionu se sa më e bukur dhe ishte në prajmë, atër kërë nuk e prejmë. Ashtë e bukur që t'ja uli pak të pritëshmëri, do më thamë, dy ditë para, dhe emocionit dhe jetë shumë e malë mrapa. A do t'i ke farë unë? Qo? A do me i ke farë unë, të më shumë? Kështë ratë. Po shumë, okej, okay, shumë nuk u flimë. Po, shumë t'a bëjt me më. Për sotë, shumë t'a bëjt me më. Unë, tjerë në të momente që po flasim, do më thamë, pa fillu të njërën që me ja uli pak pritëshmëri, për më thamë, sikur kam një jam i ngarkume, kam dyshime, kam mendime, budalliqe, po. Na man më thirë një dhomë të rrimit. Ti është dojtëm një moment caktu, kërë e dito, po. Nga vimi me malë që kam bua njetë, po kënë do asë vonë ty. Kam të dujtë me zjarë, minë një pukë. Mos të ashtë ma mje që ajo t'ikin ke ta millin të këtë rukëtime dhe plajnë në më mërë hadë për të rukëtime të. Ta keshë. Pa më vashë i saj, unë jam i binën që ajo më dënë me kanë shpirët, me kanë forcë. E unë e du ma për të se vedje e.